Përshëndetje. Përshëndetje. Këtu ndodhemi në aksin e Orikum-Dukatit. Pra, ura është analizës Dukat, ashtu si që kemi inspektuar dhe herë tjetër, por kemi qenë në gjurmën e re, tani jemi në gjurmën ekzistuese, aty ku po shtrohet konglomerati dhe po përgatitet për fillimin e sezonit veror, duke vazhduar punën në katër fronte, apo jo avis? Jemi duke punuar paralelisht në katër fronte, pasi për përshpejtim punimesh e kemi zgjedhur që ta ndajmë këtë segment, katër segmente më të vogla në mënyrë të tillë që të punojmë paralelisht në disa fronte, duke pasur se kanë tipologji të ndryshme punimesh, pra në aksin ekzistues kemi një zjerim të aksit ekzistues dhe qytetësave asfaltike, tipu tjetër kemi përmim me shumë vaja, pasi se tham, në gjurmën e re që kemi në zbresim poshtë në Dukat poshtë, pa zbresim për gjatë gjurmës së lumit, dhe duke qenë se për gjatë gjurmës së lumit, kemi të bëjmë një gjurmë të re dhe kemi vepra artit në vaja, pra kemi si box calvert dhe turbosite, kemi tre urat të cilat ndërtohen në gjurmën e re, dhe pastaj për të lidhur me tunelin e Llogaras. Është një punë voluminoze, deri tani kemi arritur në 34% të punimeve të ndërtimit për kësaj kontrate. Parashikimet janë të mira, jemi duke ecur me ritme të kënaqshme dhe besojmë që për sezonin veror do të kemi të paktën kilometrat e para të asfaltuara deri në daljen e kthesës për gjurmën e re. Pra, të gjithë përdoruesit e rrugës, cilët do të përdorin të rrugë, do të kenë një shtresë të asfaltuar deri në daljen nga gjurma e re. Kështu që kemi një zgjerim të saj dhe një përdorim më të mirë në mënyrë që të kthesojmë sado pak kohën. Kjo është vazhdimësi të gjithë fluksit të trafikut, pra duke nisur që nga bypassi i Florës, duke kaluar në Orikum dhe duke dalë me kurorën që është pra, si pas si parashikimeve të skedulës që ne kemi organizuar, kemi qenë para pak ditësh në një inspektim bypassi në Florës, i cili duhet dorëzohet në javën e parë të korrikut për përdorim zyrtar, përfundimtar, për të gjitha automjetet cilat kërkojnë të aksesojnë jugun apo që kthehen nga jugu për të aksesuar autostradën Vlorë-Tiranë. Dhe mbas që kemi bërë inspektimin atje, është dhënë fjala nga kompania ndërtuese që gjithçka do të mbarojë në kohë. Supervizorët patjetër kanë shprehur shqetësimet e tyre për sa i përket ritmit të punës dhe që duhet shtuar, por aty punohet 24 orë 24. Tashmë, sipas skedulës ne jemi duke ndjekur të gjithë ecurin në pjesën e Orikum Dukatit. Dhe kjo gjurmë, pra gjurma ekzistuese, por që tashmë është zgjeruar, ne kemi mbaruar procesin e shpërndësimeve në zonë, sigurisht kemi gjithmonë ato vonesat dhe problematikat për shkak mungesës dokumentacionit nga vetë pronarët e truallit, por që në këto momente jemi duke ecur shpejt për të mbyllur me shtresën e konglomeratit deri në fillimin e pjesës së gjurmës së re, që siç the, ndjek gjurmën e lumit, pra shtratin e lumit. Të gjitha këto së bashku, pra bypassi i Vlorës, pjesa e gjurmës që ne po inspektojmë sot, edhe ai bypassim i vogël që kemi bërë në hyrje të tubave të tunelit, do të jenë gjitha gati për të qenë në përdorim të qytetarëve, të vizitorëve të jugut, duke filluar nga java e parë e korrikut, apo jo? Patjetër, këto do të jenë segmenti para tunelit, segmentin në cilin ne ndodhemi do të jenë përdorim para korrikut. Për segmentet e tjera do punohet në ritme të kënaqshme dhe do punohet në vazhdimsi pasi duke qenë se jemi në sezonin e verës, në këtë sezon kemi mundësi të punojmë më tepër. Patjetër, po nga ana tjetër nuk duhet harrojmë që në sezonin e verës ne kemi problematikën e trafikut të rënduar dhe sigurisht nuk duam që të shqetësojmë të gjithë shoferët edhe të gjithë vizitorët. Kështu që gjatë sezonit veror, përsa i përket kësaj vepre, do të punohet vetëm në gjurmën e re, pra vetëm në ndjekje në shtratit flumit, edhe në tre kantieret e tjera që janë funksionale, plus 4 që është ky këtu. Kjo arsye që po punojmë tani dhe po përshpejtojmë, për ka për kohën, pra që sezoni i verës mos ta gjej duke punuar në një segment i cili do të përdoret nga përdoruesit e rrugës. Pastaj ne fokusohemi ke gjurma e re si shtat dhe jo. Inxhinier, diçka që duhet dim mbi projektin? Shqetësime që keni pasur? Të papritur nuk kemi nga parashikimi, në rrësisht në shqetësuria është në parametra normal për realizuar vetërën. Pretendimi jonë është rënda qeshorit vitit tjetër ne, për këtë ta kemi gjithë për trasen të aksesushme dhe në të pyrje e tunelit. Rënda muaj qeshor, gjithë zonën të tu që kemi të e të kilometri 6 i 6 dhe dalja
me rrugës eksistuese, ta kemi të aksesueshme në gjurmë asfaltike. Do kemi vetëm 2-3 zona të cilat kanë një problematik dokumentacionit për shkronjësi. Të shpronjësi me vetë, që sa po thamë, është gjithmonë, kjo është një problematik që ne e hasim, dhe vetë kompania ka ndihmuar në proces, pra duke pasur... Në të madhe e kemi zgjidhur me konsensus, jo me për shkak problematikave që ka... Me gjitha të ka njësur, do me thëmë, për shdo dosje, pikërish, për shdo dosje, pavarësisht se ju e zgjidhni për të mos blokuar procesin, në vazhdojmë procedurën, deri në plotësim dokumentacionit, edhe më pas mbyllet kjo procedurë, duke i dhënë mundësi edhe pronarit të trualit që të trajtohet si pas ligjit në fuqi për shpronësim. Ne do mundohemi gjatë fundjavave që mos ta ngarkojmë, pra duke njësur nga e premtja pas dite, deri në të hënën në mëgjes, të mos kemi pra pjesë të blokuarat të rrugës, sepse ka nisur disi lëvizja, ne e shikojmë edhe vetë, se si është rritur numri automjeteve të cilët kalojnë llogaran. Ju falenderoj shumë për kohën sot, dhe unë do kthehem, siç dhe në kantieret e tjera pra në zonë, duke qenë se tani gjithë fokusi është në aeroportin e Vlorës, bypassin e Vlorës, Orikum-Dukatin dhe tunelin e Llogaras, për të vazhduar pastaj nga ana tjetër me gjithë punimet që po bëjmë për ujësjellësat, OSHE-n, por edhe Palas Dërmiun. Apo jo. Shumë faleminderit dhe ditë mbar. Faleminderit.